Emissioni Pressing sponsorizohet nga Alcima Construction. Mirëmbrëma, shikues të nderuar të televizionit të shtatë, ju flas nga studio e emisionit Pressing. PTSH-ja është partia më e vjetër shqiptare në Maqedoninë të Veriut. Pavarësisht se viteve të fundit i është zbehur dukshëm fuqia, kreu i partisë Mendullthaçi në zgjedhjet e 12 prillit synon shumë, hiq për pak se postin e zëvendës kryeministrit. Megjithatë, ende nuk dihet nëse kjo kërkesë e Thaçit do të pranohet nga partia politike maqedonase. Këtë ditë pritet një takim me zotin Thaçi dhe kreu të LSDM-s Zoran Zaev, ku ndoshta mund të ketë marrëveshje mes tyre. Për diskutuar për zgjedhjet, pozitën e shqiptarëve dhe pritjet e PTSH-s në këto zgjedhje, sonte në Pressing të ftuar kemi kryetarin e kësaj partie, zotin Mendullthaçi, bashkë me mua është edhe kolegu Berat Buzhola. Mirëmbrëma, zoti Thaçi, mirë se erdhët në Pressing. Mirë se gjeta, faleminderit. A janë kaq të rëndësishme për Maqedoninë këto zgjedhje që po mbahen, pra që janë zgjedhje të parakoshme, siç portretizohen nga shumë analistë të ndryshëm? Për herë më mësu politikanë, më thonë historik, dhe unë mendojmë të iki kësaj. U mendoj se aspekti historik i Maqedonisë gati është më i rëmbullaksu me këtë antarësimin në NATO, që është vetëm çështje teknike, ditësh, nuk është çështje ngarkesave të mëdha. Po nga aspekti tjetër, unë i vlerësoj shumë të rëndësishme për shkak se Maqedonia, një shtet eksperimental 30 vitet e fundit, ku bashkësia ndërkombëtare kishte shumë vështërsi që të gjejë rrugën ka do të shkojë, këmbgulja e Shtetet të Bashkuara të Amerikës për ta marrë në anën e perëndimit dhe në NATO, është një proces që rrëmbullaksohet. Po aspekti i shqiptarëve ka ngesë, nuk është rrëmbullaksu. Dhe vlerësimi im ka qenë nga përvoja për këto zgjedhje, se shqiptarëve do të duhet tash për këtyre zgjedhjeve të prodhojnë një ekip të përgatitur. Jo vetëm politikisht, po dhe profesionalisht, se politika po ndryshon, si çdo gjë që ndryshon, gjërat po modernizohen, kërkesat duhet të jenë të përputhshme dhe të kuptueshme me bashkësinë ndërkombëtare, duhet njihet si funksionon sistemi, si funksionon qeverisja, dhe një ndër arsyet kryesore që mund ka shti drejt këtij qëndrimi, se dikush mund, ju nuk e thatë se trigonit kulturë dhe edukatë, kundështarët e mi mund të përgjëmë, a shë e andrë është partijë e dobet që me mëri në pozitën e zafën së kriminisht. Letjetë kjo një andrë e imja, që të kërkoj unë, ma plëtsoj me vota populli shqiptar në Maqedoni, dhe më pastaj besoj se dhe t'i bindi shumë shpetë, është që se muaj se dhe t'i bindi. Faktikisht, në këtë 30 vjeqë tranzicionit në Maqedoni, është usi Shqipnia dhe Kosova, në rene ka përcjellë shumë folklori politikë, romantizmi, patriotizmi, kështu më ratë, dhe mendoj se një temë në ka shku pa e vërrejt mirë aspekt në ekonomikë, dhe kjo tash në politikën moderne për delë qështja kryesore. Fatke si shqiptarët e Maqedonisë vitin 90, kur dolem për Jugoslavijës, ishin shqiptarët më të fort ekonomikisht, për këtë shqiptarëve në Balkon. Për shkak diasporës shumë të madhe. Edhe për shkak të punës të në Jugoslavi. Absolutisht. Që kanë qenë shkepëm dhe shkanë në gjithë Jugoslavinë. Sot shqiptarët e Maqedonisë janë shqiptarët më të dobët ekonomikisht. Për këtë e ka përgjithsin dikush, politika, ku bëj pjesë edhe unë, po sigurisht se e ka edhe fajnë. Partia e shqiptarëve që ka qeveri 17 vitet e fundit, mendoj se duke e përdor e herë pas herë, duke keq përdor folklorin politik, ka arritë që të siguroj një numër të konsiderushëm të votave. Unë mendoj se është përmbush një kush shumë i madhë, ju kemi marrë një armë të fuqishme Maqedonëve pejdore, arme e tynek për herë ka qenë. Shqipnia e Madhe, Golem Albanië, bashkënje me Kosovën, du me shkatru shtetë, kështu me ratë, me antarësimin e plotë, në NATO këtë armë në ua tërhekëm, në së mund bëjmë gjera tila, nëse nuk kemi spakon një mbështetje dvogull për shtetit bashkëpërët Amerikës. Në përfarën të jenë kompletira. Ashtu, kur e hekim këtë frustracion dhe këtë armë antishqiptare që e kanë dorë Maqedonët, atëherë mund të flasim me saksit plotë. Sa ne kontribuim buxhetin e shtetit si shqiptarë, në aspektin kvalitativ, dhe sa buxheti i shtetit kalon në institucionet e shqiptarëve. Dhe kërkesa ime për pozitën e zëvendës kryeministrit ka të bëjë në rënd të parë me një çështje konsensuale siç është buxheti i shtetit. Sigurisht, kryeministri është i zgjedhur i popullit që është kujdestar. Zot shtëpie i kuletës shtëpisë, unë kërkoj që në rregulloren e punës së qeverisë të ndryshojnë një nën i cili thotë se zot shtëpie është edhe përfaqësuesi, se kemi me kushtetutë qytetarëve të cilët janë mbi 20%, që vjen për partijës e cile ka marrë shumicën këtyre qytetarëve, dhe ne aty bashkërisht ta nënshkruajmë projekt buxhetin para se të shkojnë në parlament.
Për këtë jam i përgatitur, kam shumë argumente të fuqishme, leoni vetëm një që se kam përmendur në misione të tjera. Unë kam informacione në bazë departamentit ekonomisë që kemi, që është ministri Bardhylli, profesori që udhëheq, që përmendoni, vetëm nëse vendosim sistem të kamerave në pompat e benzinit, që mbushet benzin, edhe ata kamera incizojnë tabelat e regjistrimit të qyteteve të mëdha shqiptare, siç është Tetova, Gostivari, 500.000 shqiptar, dhe regjistrimet e tabelave të qytetarëve tonë që punojnë jashtë, që janë 100.000 shqiptar në diasporë, neve na dilke parafërsisht mbi 200 e diçka milion euro pare të freskëta që hin buxhetin e shtetit vetëm për benzinit. Dhe kjo është shumë e rëndësishme që ekspertët e dinë se benzini nuk është 1 euro 10 cento. Benzini është 30 cent. 70% është taksa, aksisë, pare e freskët që del e xhepit. Në kjo është qëllimi kryesor, ndoshta po të arrijë që ta realizoj këtë qëllim, plani është që brenda 4 viteve mos ngel kjo pozita e zëvendës kryeministit si simbolik individuale apo partijake, këtë çështje bashkë me partnerin e koalicionit, brenda 4 viteve ta ngritim në nivele e parlamentit dy dhomësh. Dhe më pastaj, ku ne e kemi parlamentin dy dhomësh, dhomën nacionaliteteve të kombeve, ku garantohet ky konsensus, atëherë mund të flasim për çështje kadrovike. A do të jetë ekspert zëvendës kryeministri, a do të jetë ministri i financave shqiptar apo maqedon, pak është më rëndësi për shkak se dhoma e nacionalitetet që kontrolon çështën e buxhetit e parandalon keq përdorimin e buxhetit shtetit. Ose ndarjen më parë. Ju thotë që po futeni në këtë zgjedhje për pozitën e zëvendës kryeministrit. Pra, po, për ju nuk është kandidoj. Të kandidoni. Po. A do të ndodh kjo pas në shkrimit koalicionit? Pra, një gjë tillë do të mu deklaruat aty, pra kjo është kushti juaj që po, më qen vetëm një dhe ai më qen ju. Un po, arsye pse duhet të jem un, mendoj se ka qen bërat hipokrizi e partive politike shqiptare të Maqedonisë që se kanë çu liderin qeverisë. Edhe unë kam bërë të njëjtë. Kjo ka ngjitur po. Gabim. Me gjithë respektin që kam për kuadrat tjera. Në fund lloj modestie pa nevojë. Po, e gabuar shumë se në momentin kur një kuadër i kryesisë tande ulet me kryeministin, liderin e partisë Maqedonë, ai automatikisht është në nivel të shefit. Ndërsa nëse kur ulen në qeverisje dy lider të dy partive nacionale, funksionon vetëm me shiqim partneritet. Pse ka ndodhur kjo? E tash edhe dy fjali se e përmendë edhe LSDM dhe ish kryeministrit. Ne kemi pas një parabisedim dhe unë normalisht jam shumë kujdesshëm fjalor, se u jap drejtën se thonë ç'a kërkon ai është. Është po kjo është kërkesa e parakushtit im. Ata kanë bërë një koalicion me një parti të vogël shqiptare dhe patën një fazë të heshtjes një 7-8 ditë ndoshta. Kanë menduar se kjo mund të jetë metoda më e mirë, mjeti më i mirë i presionit, po është një deklaratë se planifikojnë që të takohen edhe me mua, po ka shumë pak kohë, se ne duhet të mbyllim listat 4-5 ditë. Unë nuk jam i gatshëm për kompromis me këtë çështje. Me çështjen e pozitës së zëvendës kryeministit nuk jam i gatshëm. Deri tani qeveria e Maqedonisë ka pas 4 zëvendës kryeministë. Kërkesa ime është ndrysh 1 zëvendës kryeministë. Të ndryshoj rregullore. Dhe të vendosen nën kryetar të qeverisë, apo? Po, ata le të kalojnë, nuk është kur farë problemi, le të kalojnë në pozitat të nën kryetarëve të qeverisë. Zëvendës kryeministë... Zëvendës kryeministë të jetë vetëm një? Vetëm një dhe të mbulosh sektorin ekonomik dhe financiar. Sektorin ekonomik dhe financiar për pjesën shqiptare? Të gjithë, të gjithë. Është një bashkëveprim i kryeministit dhe zëvendës kryeministit. Se kemi të bëjmë me buxhetin e shtetit. Më pastaj sigurisht nuk ka edhe kohë në këtë mision që të shpjegohen gjërat deri në fund. Unë mendoj se të gjithë fatmirësisht apo fatkeqësisht duhet të pranojmë një fakt se gjërat varen për politikën. Sa është tyra të kohë banori, zë të thotë që në Maqedoni aktualisht? Po, shive, bugjeti i shtetit është afërsisht 4 miliard. 4 miliard, për 2 milion. Po, ndërsa... Ne jemi 2 miliard e diçka, pra është edhe një herë më i lartë se sa i Kosovës. Planifikoj që në fillim të start të them 1 miliard e 400 milion janë që do të shkojnë të shqiptarët. Dhe të po të këtë nevojë dhe do të banalizoj së të të kem të blu pushë me luftu me ju. Po më gjithë kërkohen për kanalizime, për infrastrukturë, për shkollim, për shëndetësi e kështu me radhë. Pra buxheti aktual i këtij viti është planifikuar me 4 miliard. Po, po. A është ndarë në mënyrë proporcionale? Jo, absolutisht jo, nuk mund të jetë ndarë. Me çka motet? Pra me investime kapitale e madhni me numër të punësuar në sektor publik? Me të gjitha, me të gjitha. Për shembull, Spitali Klinik i Tetovës
është spital që i ka në shpinë 270.000 banorë, për atë në janë 250.000 shqiptarë. Edhe në e hapim buxhetin e vitit 2016 të shqiqojmë, spitali Monastirit ka mbi shpinë 106.000 qytetarë, dhe në gati 2 herë më pak. Dhe vetëm aty e shenë, Ministria Shëndetësisë, Fondi Shëndetësisë, e shenë se investimet janë 2-3 fish më të mëdhaja në zonat ku jetojnë në Macedonas. Deshti Alia, Ali Ahmeti ta banalizoi këtë kërkesë time duke thonë në mënyrë shumë të kulturuar se si do ta ndajmë ne buxhetin shqiptar Maqedon, kjo nuk shkon. Jo, jo. Ne do ta ndajmë buxhetin ashtu siç është, siç funksionon ndarja territoriale, në Maqedoni me komuna ku do të shohim haptas, fondi për rrugët, fondi për kulturë, fondi për arsim, fondi për shëndetësi. Gjitha ministrit të nxjerrë më njëherë kompjuteri. Edhe do të shiqen të hyrat publike. Drejtoria të hyrave publike mund të na raportojë neve të gjithëve për sa kohë mund të na jap informacion. Mas shumë ti 3 ditë, cilët janë të hyrat publike. Dhe desh të them edhe një element që po është shumë i rëndësishëm. Por ne që merrem me politikë kur e themi e di se një pjesë e njerëzve thonë nuk është mirë se kur kontrollon gjithçka politika. Megjithatë, unë vazhdoj të them se derisa populli nuk e arrin atë barazinë e plotë apo pavarësinë e plotë institucionale, gjithçka varet me politikën. A keni dhona? Një fakt. A keni sistemi kreditor? Kemi në Shkup disa banka që janë ndërkombëtare dhe japin kredi. Japin kredi për banesë, për një familje të re dhe japin kredi 50 milion, 100 milion euro për biznesin e madh. Por si çet ka bëj? Ai ka vendosur për shembull zonën ku jetojnë Maqedonë, shkalla e rrezikshmërisë zero. Zona ku jetojnë shqiptar, ta zonë Tetov, Kamalësia, Shqipkovic, shkalla e rrezikshmërisë 7. Dhe kë ku shkon ky shqiptar i të merr kredit ai thot 7.8 kamata. Ndërsa ka si lloj diskriminimi në banka komerciale për sigurisht se ai ta nxjerr dokumentet. Do shifë shkalla e rrezikshmërisë. Shkalla e rrezikshmërisë. Si pasoj, sistemi i drejtësisë është i njëjti si kur ndonë me komunë, është dash me shkalla e rrezikshmërisë. Ai bën këtë mënyrë jo legale. Gjersa vin investitori i huaj, apo gjersa flet me sistemin bankar perëndimor, në korridore sipër, drejtuesi i Maqedonëve, gjersa drejtuesi i shqiptarëve mungon, si zoti i shtëpisë, thashë, mund të investoni edhe atje, mund të jepni kredi edhe atje. Atje janë zona të cilat nuk dihet se kush han, kush pinë dhe nuk ka kontroll. Edhe ata, si dokumentacion të mbrendshëm për llogaritje të interesit të mbrendshëm të ndërmarrjes, dhe këtu do e përmbyllim. Dhe pas këtë kësaj, propozimi im muajin e parë do të jetë ligj special për investimet e huaja në Maqedoni. Që do të obligoj të gjithë investitorët në Maqedoni në firma dhe ndërmarrjet e tyre ta reflektojnë përqindjen e popullatës. Është mundshme, kjo është pak problematike, zotë thotë. Është për shkak se këtë mbulon edhe biznesi. Në vërtetë, po mbaret te mobilin. Problemi është po supozoj një ona për hendikepeve më të mëdha, jo vetëm Maqedoni, po edhe në Kosovë, në Shqipëni, është fuqia e pakualifikuar mirë e shqiptarëve. Pra sistemi arsimimit i dobët, edhe ti nuk mundesh me obligu në ndërmarrje të huaj në kompani, më thon mbar mallësit punëtor nëse s'është i kualifikuar sa duhet. Jo, jo ashtu. E para përfarsimi i drejtë punëtorëve, që është fuqia punëtore. E dyta, përfarsimi i drejtë pozita drejtuese me njerëz të cilët i plotësojnë kushtet. Dhe tash në moment kur do të analizojmë të hyrat, për shembull, te mobile i Maqedonisë, është shoqata aksionare. Po minutash janë 75% e shqiptarëve. 75%. Sigurisht. Se shqiptarë flasin më shumë? Po më ketë në 150.000, sa janë 200.000 jashtë, edhe ketë flasin me familjet e tyre. Dhe në kur është ti përqindja e të punësorëve shqiptarë është simbolike, 4-5%. Sistemi si i rrymës, më thonë EVN-ja. Edhe aty e kemi të privatizume rrymën mbi 50% që harxohet Maqedonia, harxohen familjet shqiptare, për shkak se janë më shumë, jetojnë me më shumë njerëz. Dhe ty atë e ke simbolikën 4 deri 5%, nuk është gjë e re. Në Kanadë ke këto akte normative, në Zvicëri ke këto akte normative, që obligohet, nëse sa i përket sistemet kvalitativ të kuadrëve të kvalifikuara, ekzistojnë mekanizma tjera të marrëveshjeve, që nuk kuptojnë. Nëse ajo ndërmarrje është e gatshme që të jep subvencione për prekualifikim, për shkollim, atëherë mund të kontribuoj që ta zbut këtë diskrepancë. Përndryshe, nëse vazhdojmë kështu, atëherë do të vijmë në situata shumë çesharake. Kjo vërtet kam pasur shumë polemika me Bashkinë Ndërkombëtare, sidomos me disa ambasadorë amerikan. Edhe insistimi i politikës së PDSH-s edhe imi është ardhja në çfarëdo lloj mënyre deri te konsenzusi juridik.
Dhe më më shtonë se ne jemi duke e bërë këtë nga përëndimorë. Po unë kam insistu të them se ka një dalim. Unë mendoj se i dhe të e bërë bilogikisht, unë kërkoj që kjo të bëhet politikisht dhe juridikisht. Se, do të vim në situatat këtila që do të duke me qesharak. Jo më shumë, jo më larë, se para tre mujë e fliqa një ambasadorit me shumë zelë për dëmtimin e shkollimit lartë, kvalitetit të universiteteve shqiptare, kështu më ratë, a i tha do të them të shka, po më së në zethë. Të shurëna, ta po ju minisin në arsimit e keni shqiptarë. Për që është faktë? Dhe më qarmatosi, dhe unë s'kisha argument tjetër. Tradicionalisht, nuk është që s'keni qenë të përfajsu, prolla me një... Mos 10 vjetë të fundit. I fola me një fjallorë balkanik, i thashtë jetë cinik, pa jo më unë në regullë, jam dhe të shartë cinik. Më thonë, nesër, ata do të në thuj neve, me oke, pëse ankoheni ju për qeshën e buxetit, kur Ministrin e Financave e keni shqiptarë. Dhe ju vetëm Ministrin e Financa, bie fjallën në këtë mandat ishte edhe kryetari parlamentit, që konsideru një fitore e madhe shqiptarëve. Pra, keni pa zëvendëskryeministra, keni pa ministra të arsimit, të tjere, të ekonomisë. Pra, ku është problemi, zotë i thashi? Pra, pse, si mund të lejohet, pra, këtë diskriminim tashmo financiar, pra, buxhetor i një shtetit, si Macedonia, ku prezenca shqiptarëve është mbi 20%. Pra, ku është një ju? Pra, së po thëmë, flasim konkretisht, është jenë të pa aftë ata që kanë drejtu qeverin, është sistemi politik Macedonës i ndërtum që ja u pamëndësën ministrave shqiptarë që të kenë dikim në këto ndryshim, apo për qëfarë? Problemi është se te funksionimi i Macedonisë, funksionimi juridiko kushtetus, dhe këtu ka vite që përplasëm i partije ime me partijë tjera shqiptare. Ata kanë mendu se duke e ecë e duke bë, ose duke pa e duke bë. Insistimi i PDSH-s fillimisht ka qenë se pa mbrite autonomia institucionale, shqiptare, dhe pa mbrite mekanizmi i vetos në kuadrë të institucioneve të shtetit, neve të gjitha të arriturat tona do të nëndodhë sikur me kalane e Rozafës. Ti mendonë se mbrenda ditës diçka bën, po kur vitë që është e vendimare saj, ti rënon atë që është. Edhe insistimi i jonë, nësë se tash fillim, është të parlamentit dydhomës. Pa tjetër, në aspektin juridiko kushtetuës, ne të afitojmë drejtën e vendimarës me konsensus për këtë qështje. Se për ndryshe, jemi të e lodhë dhe bashkësin ndërkomtare me kërkesat dhe me ankesat tona. Dhe kjo është të spjegueshme, po të kthehemi pak të mekanizmi i funksionimit të ish Jugoslavisë. Moshat e vjetra e dinë se ish Jugoslavia ra si koncept juridiko kushtetuës, kur Miloševiqi vendosi që ta imponoj mekanizmin e votës të ordinere demokratike, e theu konsensusin. Në në një Jugoslavi kemi pasë në shqiptarë, që nga qenë në drejtus në poste shumë... Edhe në federatë. Ashtu, drejtus. Macedonia, pashku drejt kësaj rrugë, puna politika e shqiptarëve, prapë do të duket si një mundi kod, ku në momentet saktuara do të shihet se vendimarja është në durë të Macedonë. Unë nuk futem në këtë temën tjetër, cila. Tema tjetër është se edhe Kosovës, për dhe Shqipërisë në momentet saktume po i konvenon që cilet me këtë qasje, si cilet me qasje ndër shqiptarët Malizi dhe të Serbisë. Shqiptarët e Malizi dhe të Serbisë definitivisht janë në kategorinë minoriteteve dhe ata ka norma ndërkomtarë. Nështë shqiptarët e Macedonisë janë as në minoritete, as në popuj të cilet kanë shtetin e vetë. Komplikimi i parë i arshëm që dhe tjetë të shqiptarët e Macedonisë dhe të gjitha gënjeshtat e politikës shqiptare në Macedoni, qoftë pjesërisht edhe të mijan, do tjenë kur do të vim, ne do të arumblaksëm dialogun me Serbinë. Në varsisht çfarë zgjedhje do të kemi në Kosovë, ne do të shohim se sa punë e kotë, sa folklor, sa mashtrim është bërë me mirë qenjen e shqiptarëve të Macedonisë. Nëse në Kosovë, një komunë e sërbëve me 5.000-6.000 banorë do të fitoj disa kompetenca ekzekutive dhe financiare, një decentralizim të vërtet, se problemi është tu se decentralizimi nuk ka kuptim nëse paret nuk jep pa i ti përdorë. Aja është dekoncentrim. Decentralizimi duhet shtetit, jep paret, për shtetit lokal. Atërë do të kemi një problem që thujnë francezët e kam e fjali, bonjour le degarë, mirë dita fatkeqësi, i këtë të tovën që ka 270.000, 250.000 shqiptarë, a kompetencat financiare të ati qitetet janë që sharakë. Dhe më thonë, nuk arrinë asë vetën të menagjoj, apo punëtorë që i ka të menagjoj. Dhe unë insistoj në këtë drejtim, edhe pse
shpesher kam qenë ndëshkuar për këtë politik, sidomos edhe për bashkësisë ndërkombëtare, shpesher kam qenë i etiketuar për aspektet e bile-bile ju kujtohet edhe sqarimi i vërtet i konfliktit 2001-shit të Aliametit, ka qenë se ne him luftë që ta mbajmë Maqedoninë të bashkuar, se me ndu tha që edhe Arben Gjaferi donin të ndonin si teritor. Mi po kanë kalu 19 vjetë. Dhe ne, në basë këtyre 19 vjetë, nuk kemi asë një aspekt pozitiv që na funksionat. Dhe gjene, vetëm fjalia se kryetari i parlamentit e shqiptar, vetëm tri këthejme një Jugoslavi, kryetari i kryesis, se Jugoslavis me një moment ka qenë shqiptar. Por në momentin kur Miloševiqi e preku mekanizmin e konsenzusit, ndodhe ajo që ndodhe... Fakt edhe i shqiptari pa të votu për suprimimin e autonomisë dhe tjerat, pra përfajsu si shqiptar. Po flasë për më herë, unë po flasë për me ledhja në Kongresin 14 të lidhës së komunistëve të Jugoslavis, kur bashkë mire mbaj men Bulatovici, u t'i s'kem ledhjen, dhe Miloševiqi insistoj që të votohet me shumicë votash në Ragun të parën Sloven, më pas taj Ragun Kroatët, edhe Kroatët në moment që këtu, më Raçani, tha se e mbaj shumë mend mirë atë nxarje, i tha Kuçanit se unë do të votoj, po përqindja ime nuk është je ju, ja 100% përshkak se kam sërbë. A ju dëmëtën, zëti, tha që kjo marveshja besës me partin e zëti Zajev në planet e juja për me qenë zëvëndshë minister i parë, pra a është në i penges kjo? Unë me ndoj se është përdorë si metod presionin, daj me, që unë të lëshej për e sa ma shpetë, për kjo nuk është punë që unë i kushëzoj ata. Kjo është para kushti për cilin unë nuk mund shkuj. Pra oferta është bo prej Zotit Zajev për ju, jo anasiltës, pra ju nuk i keni, nuk i ju të parë që i keni kërku Zotit Zajev marveshjen. Jo, jo, jo. Është kërkes e ti? Jo, kemi bisedu për këtë qështje dhe nuk kemi hymë ato tje në hapa konkret. Unë kam qenë dakord që aje ka punën e vetë, letë merë kanë ndonë, nuk më pengon mu askush, por nëse me ne e fillojmë që të bisedojmë, janë dy parakushtet që i ka vendosë për të shajë. Kjo është i parë dhe parakushti i dytë është nëse bëjmë koalicion, kur ta japim dorën, duhet të themi se ne nuk e marim BDI-n, qeverisje edhe me rapi qeverije. Edhe mësme i pas nëmbat. Këto janë dy kushtet i? Parakushtet, dy parakushtet. Sigurisht se nuk e ka atë komoditet që ta tëtë. Një sen ishtë shumë interesant, pra në zjedhët e fundit, kër doli LSDM në zjedhje, për herë të parë në historinë politikët Maqedonisë, u rrit korpusi shqiptarë brenda listës se LSDM-s, shkaktoj pak një farëlloj jo shok negativ, po ishte një për herë të parë, mi po shqiptarë që po garojnë brenda një liste, ta isha ja me gjasë po avancëtë dhe pak ma tepër, pra Maqedonia me gjithatë në një formë që se kemi prit, po integruhet, pra shqiptarët edhe Maqedonë, tash pra përbojnë edhe koalicione parazëdhore, që është vetëm disa vite me parë dhe të ishte e pa imaginushme. A i dëmëtona i pengon kjo, a i dëmëtona i ndimon shqiptarët politikisht, pra integrimi brenda një subjektit madhë Maqedonas, ku ata dhe ta fitojnë shumicën e votave, po supozoj, pra a ka rëzik që me kalimin e kuës, pra bëhot një Jugoslavi e vogële atje, ku nuk ka më në mes të etnive në i problem? Ja. Nuk mendoj se ndodhe, nuk mendoj se ndodhe ajo. Sëpse, një, gjithmonë ka pas shqiptarë në Maqedonitë të cilët kanë votu, LSDM-ja është trashëguse lidhës komunistëve të Maqedonisë. Pjesë e vogë, të themi jugo nostalgjikë. Ashtu, po 2016 ndodhe një fenomen shumë ndryshe, numri i shqiptarëve që votuën për LSDM-në u rritë, është numri konsiderushëm, 45.000 dheri 50.000, po kjo nuk të përsëritet, jam i sigurt në këto zgjedhje. Po ja, unë nuk ka ditë që nuk takoj njështë. Shumë atë ligji, shumë të gjusia, disa gjona, pra Zotë Zev, ka ndryshu politikën, ndalim për pararzve ti, pra Nikola Grevësit të tjerë. Me lejoni, vetëm disa sjarime të vogla. Komunikoj 60% njështë që flasë janë që kanë votu për LSDM. Edhe i qasëm e këtë pëse, vlakën i votu, u dhe shumë këtë se BDI-ja në shkatroj. Janë 10 vite pushtet me vëmëronë. Edhe shqiptarët erdhe me një përfundim se nuk ka shansë tjetër për të arzu BDI-n, po të votën për një parti Maqedonisë që është e madhe, dhe arrin në mund të konsiderushëm të deputetve. I thëmë, po ndryshoj diçka, se në aspekt në ekonomik shqiptarve përkundrazia për këtë situatë. Vetëm një çështje ka pozitiv, që ne e deblokuam procesin integrus, të gjithë bashkë. Çështje tjera nuk kanë ecë përpara. Gjendja e shqiptarve është përkeqësuar sa që vitet e fundit edhe i darja shkatërruar, definitivisht. Unë prap jam
pro marveshës një forse politike shqiptare me forse politike Macedone, nuk janë për këtë vot, për shkak se kësa i humbë vlera kjo vot. E humbë vlera. Në nën tjetër, kjo prodhon një reflektim tjetër. Partia tjetër nacionale, nacionaliste Macedonës, e rritë shumë targën e votës të Macedonës. Dhe neve kjo në duket simpatike, gjithsa ne jemi transition për të bëhë qeverisin. Për të shkarë nësa ta marim, 62 apo 63. Apo friksot, lësën dërme që do t'i humë zjedhët për bolë vëmëros, apo cilë është... Po, sondajat janë të tila që të regojnë se... A, është ma poshtë se vëmëros? Ma poshtë, është Macedonësit është... Përqishdje simbolike, apo... është ma poshtë. Po, si është mundër në zjedhët lokalet kalumet, lësën dërme kërë i fitore plebiscitare, pra... Po ishin në koalicion të hapur që në rondën e parë me BDI. Po, ta fituan edhe në komunat që sërët BDI, a ku s'ka shqiptarë, pra... Në shumicën e komuna, pra është një fitore, po thuj se... Dhe gjënë e shumë pak komuna ka në Maqedoni që s'kanë shqiptarë. Këllë janë Strumica, Shtipi, nuk di tjetër. Unë nuk e di se ka fitore Veroja ma shumë se 3-4 komuna, ndërsta në këtë... Velesi ka shqiptarë në numër të konsiderushëm, 6-7%. Manastiri ka 10-12%, Krusheva ka 10-12%, dhe Shkupi ka 1%, dhe shumë të madhe. Po, definitivisht du të temë që une preferoj koalicionet dhe marveshën e partneritetit, jo këtë shkrirje dhe këtë integrim. Përshka këse historia e afrët që une njo e di se kjo ka dështu. Nuk kemi pas shkrirje matë fuqishme se sa në Bosnje. Në Bosnje kemi pas... Kunorat përzime, martesat përzime, afërsisht 1 milion njërës. Në faktë edhe në Belgjik nuk përzihen, pro që është epicendra bashkimit e Europian. Unë politikisht preferoj partneritet dhe marveshje politike mes dy popujve, se mos marveshjet etnike janë shumë kokforte, u rezistojnë këtyre integrimeve, këtyre sjellive të bukura dhe moderne. Po spat për mos marveshjet etnike, plan për marveshje politike, e cila marveshje më pastaj do të bartët në marveshje juridike të funksionimit shtetit, unë jam shimi trishtum për kësajt ardhme. Vetëm Bosnjën të analizojmë, apo të analizojmë dhe konceptin e Jugoslavis në përgjithsi. Po me gjithate, nuk jam për këtë kampanjë të linqimit që bënë BDI-a dhe Alia Meti për ta shqiptarë që vëtën për LSDM-ën, apo për ndë një eksponent shqiptarë të LSDM-ës. Se këtu bëhet një truk shumë i ligë, shumë i poshtër. BDI-a bashkë me vëmëronë kanë qenë 10 vitën pushtet dhe tash dalin si patriotë mëdhejnë fushatë duke etiketu LSDM-ën dhe disa funksionarë shqiptarë të LSDM-ës se ata qenë kanë fajtorët që nuk ka hecë puna shqiptarëve për para. Jo, fajtori kujdestar, i kësaj situatë është BDI-a. Dhe ne jemi në një situatë, së di, do shë nuk fajtoni, për në këtë e qëjë fatalitet të kesh kuptimit politikë. Ej! Neva Alia Metina ka thonë 2001 u Çlirova, është vendosë paralelja e luftës Kosovës. Dhe ne sot, 19 vite mas, Alia Metina thotë e bëra gjuhë, se thatë parës ju gjuhën Shqipe, së është bënë gjuhën Shqipe. Ka kalu ligje? A dini pse? Se gjuha dhe të gjitha të drejtët që jepen, nëse zvinë paret masasaj, ato s'ka në vlerë, ato e në letra. Për të bëhë gjuha Shqipe zyrtare në Macedoni, si pas analizave të ekspertëve të mi, duhet 445 milion euro investim për bugjetit shtetit. Pse? Që mës t'i lejohet Alia Meti të fyjë administratën e shqiptarëve në Macedoni, thot, po këto tonë shqiptarët administratë asdi, zdur me përdorë gjuhën. Jo, që kam të përdorë ju në gjuhën? Unë jam mjekë dhe përdorë gjuhën e profesionistë, i cili dhe punësohet dhe i cili si pas normave ligjore do të ketë rogën dy fish më të madhe se timen, se duhet ketë dy fakultete, duhet ketë dy vulla për përkëthysh shqiptare Macedonë. Dhe gjdo drejt që atje duket se është në ashtë dhënë, ka munges të kompenzimit financiar për atë drejt. Dhe kjo nuk funksionat. Për me e zbatuar. Zëti thot që kur pritet, para si me kalute disa tema tjera rrëth zgjidhjeve, kur pritet që tjetë definitive raporti juj me LSDM-en. Për këta 2-3 ditë. Këta 2-3 ditë. Sa ka afat... Me 900 e kanë kongresit, ne me 12 mars e kemi afatën e fundit, po me të dërzimit të listave, po nuk jam optimist, më thëmë shumë pak kohë. Asë jeni optimist? Jo, nuk jam, shumë pak. Cilë plan i bëjnë? Shumë, vetë dëshkoj. Vetë dëshkoj? Po, vetë dëshkoj. Ju në zjetë e fundit i këni pas 32.000 vota. Në sondajët është cilë është pozicioni i partijës ju i zëti Thoqi? Në sondajët në jemi më njëherë pas BDI-s. Unë kam shpresat të ndryshimit tërsisht të situatës, sidomos kam shpresat të një të qytetit maj madhë shqiptare, si që është Tetova,
mendoj se definitivisht këto zgjidhje do të arrihen, çohen kom dhe ta eliminojnë këtë pushtet të kërbasit BDI-s 8-19 vite. Për shkak se tetova prej një qyteti që shkon të pandam krye qyteteve Tiranës dhe Prishtinës, është në një gjendje të mjerush. Po të kemë një kundështar politik për balë, mund të që kjo pak në duket si iluzion. Unë presje të të varot këtë herë të ja bëjnë ama bashkë si drenica në vota, të votojnë për njëri unë e tyre, të aprovojnë, dhe definitivisht atyre që vinë me vota të vjedhona, si zvjen Alia Meti me decenje për i Kërçove, 18.000 me 170 vota, definitivisht t'i kalirë në opozit. Me gjithate, kjo betej mendoj se do të vendoset mbrenda 20 ditve të fushatës që do t'a kemi. Pa diskutim njësia zgjedhore gjash është zona ku miren mësë shumë ti deputet shqiptar, aty është Tetova dhe Gostivari. Mendoj se edhe Gostivari do t'a rrim të mobilizojmë. Definitivisht, këta shqiptarë që në 500.000 një bazen, apo si ta quj një si që është fusha e pologut, mendoj se në këto zgjedhje do t'i nxjerrin kapacitetet të tyre të popullit, që do të votojnë një parti dhe një lider i cili merr përgjegjësi për ta zgjidhë këtë problem që mendoj se është plotësuar kushti kryesor që të zgjidhet ky problem. Pra, aktualisht kemi më pengesë që Maqedonë tonë duan Shqipërinë, duan bashkohen me Kosovën, se do të jemi antar. Do të aktualisht do të thotë që gjendja është kështu, BDI duket që do të shkon vetëm. Besa po, është pjesë e LSD-s. Po. Alternativa është bashkë me Zvencela. Po. Edhe i vetmi i pavendosur në matutje jeni ju në këtë gjeografinë politike atje. Të thuash 90% po, unë nuk mund sonte të them se jo a kryer punë se nuk duhet të mbylli gjitha dy, do të cilë me korrektësi politike, po mendoj se ka shumë pak kohë për të bërë diçka më shumë. Me LSD-n po, shumë pak kohë. Edhe po, nuk besoj në basë asaj që janë sillë këto dy javët e fundit se ata janë gatshëm që të A besoni që nëse dhe me besën pak ndoshta është do të mundën të tepërt po pa tjetër në politikë. A besoni që madh është po. Pa ju Bilal Kasamit dhe Mendo Thasit ta kesh bashkëpunëtor. Unë asnjëherë do t'ja japsha atij dorën pa dalë në publik tregohen se për çka jemi marrë vesh. Ajo marrëveshje që ndodhi ishte diçka. Për çka e marrë vesh me Zoran Zaevin? Po, sigurisht transparente, publike. Njëherë në partinë time, këshillin qendror të miratoj, më ndoj të adinë dhe publiku komplet, dhe popullit të adinë. Ndoshta mund tjetë për ata shumë e randë kjo që të ka përdynë që njëri unë e dytë të shtetit të kenë me ndu thashtë liderin për të shës. Oke, në regu, mund të flasim pas zgjedhjeve. Ama, pas zgjedhjeve fletë matematika. Pas zgjedhjeve është krejtë diçka tjetër. Besa në zgjedhjet e fundit ka qenë mirë, po u nda. Poca pa copa, ata dhe të ashtë si kanë marë. Po se si kanë marë edhe gjonë. Si kanë pare të nërë dëkone, Davutoglu të Tiranës kanë. Shka përderje totale. Dhe më thonë, kemi një shka përderje të tilë, këto patriotizmi i madhë, 2016 besës, përfundojnë brenda natës, në prejën të Zaevi, zjadini një nacionalisti i vërtet, andej këndej, e ateistë, se përfundojnë prejën këty në shiitve të alternativës, të shëtë një dorëzim. Unë pres, sigurisht dhe stimuloj betejën e vërtet elektorale mes PDSH-s dhe BDI-s, mes meje dhe Alia Meti. Dhe mesazhi im që do të drejtohem popullit do të jetë ky. Mos u ngasmoni, mos u ngata, veç vlerësoni ju, cili jemi më i Zotit, që më realizoi interesat tuaja, cili ka më shumë përvojë. Të është kjo fusha e politikës në Maqedoni, sipas me është i fushë minume me miliona mina. Do të kemi ekspertin i cili gjitha ato mina do t'i largoj. Po shqiptarët duken të kënaqshëm, zoti thotë që me Ali Ahmetin, pra nëse votojnë që 19 vite, nëse zgaboj vazhdimisht ka qenë fituese përveç një herë. Është një herë ku pra, partia e zotit thotë që ka qenë për 2008 nëse zgaboj. Ju keni qenë në pushtet. Ai 10 vota ka marrë me dhunë, me forcë. Dhe vjen kësë të bëjnë një dallim, Gasova ka dallim shumë të madh prej shqiptarëve të Maqedonisë. Për të Shqipnisë madje. Qëndrojmë po, pa diskutim. Po. Shqiptarët e Maqedonisë janë më të butë, më të qetë, edhe të ata dhuna që e aplikoi Alia Meti 2001 me shumë kosovarë të njohën për banda të ndryshme kriminal, atë i sigurojnë një pushtet dhe ne. Çish kosovar për këtu kanë ardhur me banda të Alia Meti? Po, sigurisht. Dihen ata pas luftës. Po pas luftës. Dhe me një rezultat që nxirken Kosovë 18.000 me 200 personë, unë në komunat e Tetovës dhe në pjesë tjera e kam mundur Alia Metin
4-5 herë zgjedhje, po me dallim simbolik 200 vota, 150-200. Pse do të thoni nuk ndëshkohesh te Aliameti për këtë gjë? Për shkak se politika e tij i konvenon të pjesës më të madhe të bashkisë ndërkombëtare, të cilët paraprakisht preferojnë stabilitetin, më pastaj e preferojnë drejtësinë, sidomos kur është në pyetje Ballkani. Në qytetin e Tetovës, Aliameti vetëm një herë ka fitu bashkinë e qytetit Tetovës, edhe atë e ka fitu me mbështetje të Maqedonëve. Herën e fundit, Aliameti prapë ka fitu bashkinë e Tetovës, në raundin e parë, jo në balotash, që do të ishte normale, në raundin e parë në mbështetje të LSDM-s. Dhe unë mendoj se qytetarët e Maqedonisë, shqiptarët, vetëm të shqyqojnë aspektin e idarës të krizës ekonomike, shpënguljes që është shumë e madhe. Jo që përpara s'ka ekzistu shpëngullja, për të është shumë i fishu, mendoj dhe jam shumë optimist se votimi do të ndryshoj. Pra, njëzit do të ndryshoj. Në këto zgjedhje, si pas jush, rivali kryesor i juaj është Aliameti. Po. Ajo që ka një si besa e ndome në alternativen, është shka përderë. Shka përderë. Edhe ju nuk besoni që Zjadin Sela do të ketë atë momentin që e ka pasë para disa viteve dhe ajë, kur me gjithë ata nuk duhet i keqë në zgjedhje. Pra, pse duhet në këtë rast mu këthy energjia të ju, të elektoratit që mi fillu me thonë, të themi dhe njerë të rajt e vjetra, të politikës shqiptare, të PDSH-ja. Po, të platforma e vjetër, se kjo është vetë mja rrugë dhe vetë mja zgjidhje, të gjithë dhe të pajtohemi se nuk ka avancim të pozicionit shqiptare, edhe pse kjo e gjungës kështë përdoret, po besani, zdojrë që kemi dalë në zgjidhje, Aliameti ka prunë ka një liqë për gjungë. Sa përket këtyre të tjerëve, krijohet shumë. Se Maqedonia është e çuditshme dhe në Maqedoni 30.000 vota është sikur në Kosovë të kesh 120.000. Se ne kemi konkurrojmë shumë pak. Zjadini e shfryzën në moment kur ishte kryetari i komunës Struz, do bëni koalicion me 3-4 parti dhe ju ofru partisë tonë. Konkurent tillë ka pas plot gjatë kohës, po Zjadini tash është në të lashe të mëdha kriminale. Ka shtin shumë familje në gjakmarje në Struz. Dhe normalisht se është i implikuar në ato vrasje drejt për drejt, se rrotullohet në rreth tij dhe rreth familjes tij, dhe mendoj se ai tash do ta merr përgjigjen e vërtetë se nuk ka mbështetje për njerëz të tillë, të cilët kriminalizojnë gjithçka rreth vetes dhe gjithçka rreth politikës që ata bëjnë. E dyta, që mendoj se është një zhgënjim i jashtëzakonshëm, më pas dhe shokët mi të vjetër, marxist, mos t'i përmene e nëtë, se janë aktiv politikë, që fillimisht u angazhuan me Zjadinin, marxistët janë zakonisht ateist. Ata kanë një zhgënim të jashtëzakonshëm se Zjadini e shiti ide. Do të thonë shkupe kumanove në atë pjesë direkt ja dha alternativës bashkësit e listës. Do të thonë Zjadini ka për mbijetesë individuale personale. PDSH-ja këto ateistë përdorin më shumë si formë propagandës kundër duke ditë që elektorati i Maqedonisë anën ka besimi, pra, sepse parimisht me qenë ateist nuk është krim vetë vetë, zotë i thosë. Jo, nuk e paragjikoj. Okay. Jo, nuk është akuzë. Jo, nuk e paragjikoj, asë unë se paragjikoj. Okay. Po, a ma njën vizove, sepse... Po, po, ma kur je akë ateist, ma në koalicion me selefiste, me po, po, nështë ashtë shia... nuk po marrin pjesë në zgjedhje në bashkësinë islame, në zgjedhje politike dhe është zgjedhje për... edhe pse nuk e di a është ateist si pikë parë Zjadini. Mund mos jetë, mund mos jetë. Po, mund mos jetë. Unë flas vetëm për. Se e kompozit gjatë i është përdorur pas kohë të fotografitë që janë me tipi birre sa ne ka qenë fushat kundër Zjadinit. Është një konglomerat që për mua është i papranueshëm. Do të thon kur ti vetëm pa sigurisht kemi kohë, merrni deklaratën e Zjadinit 2016, çfarë akuzash ban përbes? Për parat që i marim për Turqis, për Davutog... Nështë asë e nga marim ma për Turqis. Po, ja. Edhe tash të kalësh një koalicion të tilë, edhe pse unë kurfar paragjikimi nuk kam për asë për ateistët, asë për të tjerët. Po, unë dikun dalojë. Nëse unë, ata njerëz atje që më votojnë janë 90% musliman, është tërsisht e paransishme të shka jam unë dhe që farë besimi i kam unë. Unë kam një kulturë tillë të besimit, që këtë që është qëjë private dhe s'jap logaria s'kut. Po, nëse votusit e mi janë 90% musliman, unë duhet për kujdesë, që ata t'i kenë të gjithat të drejtat të cilat t'i ka populli maj madha afer tyre, si që janë ortodoxët. Jënë të rëndësishme për ta. Sigurisht.
Edhe për këtë shteti duhet të jep kontributin e vetë formal. E keni parasysh, jo kontribut të ndërtimit kishave, kështu me radhë. Mirë, për paspjegueshme është edhe kjo, se investimi i buxhetit të shtetit në ortodoksisë dhe në kishën ortodokse është me mija herë më i madh se sa investimi i buxhetit shtetit. I pushtetit vëmëros, i pushtetit vëmëros. A ka qenë praktike edhe nëse dëmës kjo? Më pak, që të jemi korrekt, shumë më pak. Mirë po, kjo është e rëndësishme që për kujdesja e politikanit apo liderit. Dhe në momentet caktume, kur unë kam dhënë deklarime, për metaforë, në kryeqendër, ajo deklarata ime është përdor shumë. Që unë kam thonë, kjo është vendi ku thuhet laj, laj, lallaj, këtu është vendi ku... Po, është të famë për një deklarati. Për më dhonë zemër, pak njërë më zdërzohen para. Po, ka një fakt tjetër i cili më shehet. Më thonë, unë e kam pasi vetëmi lider shqiptar, jam që kam pasi guximin, s'ka asë një, vetëm unë. Kam marë pjesë në mesh të kishës katolike në Krishtlindje, në Midis Shkupit. Edhe atë e kam bo vetëm për ata katolikë që janë tërsisht harum në Shkup se egzistoj. Katolikë shqiptarë? Po, sigurisht. Dhe në këtë drejtim, duhet të flasim me shumë kujdes, që mështë ke shkuptove, të jemi maj qartë. Kush, unë nuk kam drejt asë kujtë të përzijet në aspektin fetar. Edhe pse duke që karo pak tensioni, zëti... Me gjitha te, kur dikush e shtin loj fejën në politik, për mu është alarm. Kur mas asaj fejës qëndrojnë mjetë financiare, për ketë botën është alarm. Edhe për CIA-n, edhe për Pentagonin, për gjithë është alarm. Mirë, për fakti që ju, zëti thot, që po dëni pra në këto zgjedhje, kjo të regon mirë filli në ndryshimin e prioriteteve në qeverisje. Pra ju po kërkoni mu bëzë zëvendës kryeministër për budget, për financa. Pra kjo e shpërfaqni të vërtet interesante, që shqiptarët më nuk pokojnë për drejta etnike, nuk kanë më probleme me religionin, spicën në kërkush në religionin, pra të prioritetë të shqiptarëve nëse të ledzoj ty dhe të shëtë, thamë, ko ka ekonomia, pra. Aja që ndoshtë akonë edhe një kohë gjatë maherët, po tash kanë fillu gradualisht edhe mu emancipu dhe me po që për kunder Zotit edhe Kumbit, na do të dhe me hangër, ka pak edhe me punu. Janë dy shtyllat platformës tonë. Kjo është qështje simbolike që ka fjallor politik dhe juridik, edhe njerë për përsërisë. Pozita zëvenskë kryeministrë, ka simbolika në partneritetit. Dhe ky partneritet duhet të përfundoj me parlamentin dy dhomësh, së zdjetë me ndu thasë që 20 vjetë zëvenskë kryeministrë apo kryetari i PDSH-s të fitoj parti tjetër. Aspekti politik ngeli pandryshushëm për shqiptarët, demokracia konsensuale. Ne duhet të detyrojmë Macedonasit që në Macedoni, apo të bindi, nuk do të pranohet demokracia ordinere, herdo kurdo. Shumë shpet do të vi situata që nuk do të pranohet demokracia ordinere. Nuk do e pranohet njëzit, generatat e reja nuk do e pranohet këtë. Përshkak se asni shtet në Evropë nuk funksionon kështu. Tregoni një shtet që funksionon kështu, me demokracia ordinere ku ka shumë popuj. Kroatët janë 11% në Bosnë, e kanë drejtën e vetës në konsensus. Zvicra është sistem konfederal dhe kantonal. Belgjika është federatë gjysore, ama federata gjysore ti prodhon më pas edhe federatën buxhetore dhe kulturore dhe të gjitha të tjerat. Kanadën po ashtu, frankofonët me anglofonët. Dhe unë mendoj se aspekti politik është shumë i rëndësishëm. Po unë kam nxjerrë tashmë edhe simbolikën politike të një liderit një partije i cili kërkon pozitën e konsensusit qeveritar dhe që më thujnë ata se kjo është ideja tash me ndalë Macedoninë me bo federat, të një paret jene të na i vjedhë bacë, paret jene të na i marë, se paret e buxhetit shtetit nuk kryohen për shtetit, shteti ka fabrike dhe banë pare sa du, kryohen për tatimit që për mërë një për nesh, dhe ne dum liderin tonë ta kemi kujdestar aty, dhe mbrenda një muaj, lideri jonë bashkë me ekipën të sqaroj botërishtu. Edhe Unionit Evropian, se ne jemi në prag të hapjes bisedimeve, dhe të themi, se këtu, zotni, si pas të tyne dokumentacioneve, ka apartheid ekonomik. Po si të ndalëm këtë, me parlamentin dy dhomësh? Nuk ngjel ma kjo qështje, edhe njëherë, se ndoshtë edhe nuk jam unë shumë i qartë. Dalimi mes meje dhe të tjerëve është, sa ata thujnë, jemi duke e bërë në mekanizmin e konsenzusit, të bërë kryetarën e parlamentit shqiptar, unë thëmë, jo, kjo është biologike. Unë e kërkoj politike dhe juridike. Më thonë, nëse, që ka do ndodhë përshemë nëse nesët,
pretendojmë që ta kemi ministrin e punëve të mbrojtshme shqiptar. Banalitet, në Maqedon. Ky vin që ti shtijë në burket Maqedon, ose ti ndjeke, është banalitet. Ne duhet të ikim këtij banalitetit, të ish Jugoslavisë dhe të rikthehemi në një marrëveshje të partneritetit plot. Mi po duket cili ishte shqetësimi më i madh në Maqedon? Se do bëjmë Shqipërinë më, se bëjmë, se NATO është atë. Çfarë do bëjmë? Ne duam barabartë jemi me ju, duam vendimet të marrim bashkë, a vendimet nuk do të marrim për ekologji bashkë, se janë të taksuar ai ti ka rendit aty në kapitullin e negociatave me Bashkimin Evropian. Definitivisht për kujdesja ime është që pas rrumbullaksimit të dialogut Serbi-Kosovë, mos të vijë Maqedonia duket si një investim kot, një mashtrim shumë i madh për shqiptarët, një folklor i cili nuk jep efekte vërteta. Zoti thashë më herët, pra disa herë ju referuat, pra që edhe financiarisht kanë ndërhyrë në zgjedhjet në Maqedoni, pra sidomos tek partitë politike shqiptare përmendet parat që vinë nga Erdogani, nga Irani, përmendet edhe Shqipërin, pra forcat politike atje që kanë ndihmu atje. A mund të jeni ma qarë, pra ma konkret, që ke duket pra shumë abstrakte, kur thoni që kanë fut pare a i ky në zgjedhje. Fillimisht, si ka ndodhë kjo, pra të cilat parti politike dhe cili ka qenë qëllimi, pra nëse ato pare vërtet kanë ardhë Maqedoni për prishë ose për diktu zgjedhjet të pjesa shqiptarët, ku ka qenë qëllimi? Shqipërinë së tashmë nuk është duket e përmende forca politike, pra që kanë ndihmu, ose edhe kosovarë që kanë ndihmu BDI-së. E kosovarë do shta individ, po Shqipërinë se thashe. Me hika Shqipënia me folë shumë, mas në delë se e fjale në soj plakës, si tha, na keni një mu, na keni, më thonë, ko pas kohë është vinë, jo, edhe Shqipënia dhe Kosova vinë, sa për mjë bo në i dëma tje, pra liderët e Kosovës e Shqipënisë. Na keni një mu, mo, na... Vinë e bojnë i dëma dhe këthejen apet brishti. E kjeri parasysh se unë nuk jam as prokuror, as gjykatës. Unë vetëm i nxjerri indicjet. Pa tjetër, pa tjetër. Unë kam nxjerri indicjet fuqishme për një shtyp shkronjë që punon në Maqedoni. Se shpi botuse, po unë i thëmë qëllimi shtyp shkronjë, se metafora është se shpia botuse në është në Iranë dhe në Turqi. Aty kemi me mija botime. Në ato mija botimet, qëditërisht recenzen teknik, lektor, apo diska tjetër, janë kretë kreret e kësaj partijës politike Besa. Dhe unë kam thonë hapur prokurorit, urdhë në të rego sa botime ka, kush i ka i investu, kush i ka dhanë paret për ata botime, dhe këta funksioner politik që kandidojnë zgjedhje, u kam thonë honorarin, duhet të nxjerrni dhe të tregoni për atë një librave sa e keni. Nëse kemi 1000 botime, dhe janë pytje 5 milion euro, atër ne duhet të japim sërime për nga kanarë të 5 milion euro. Nëse unë dalë në 80% të botimeve si shdel ky afrimi i alternativës recenzent teknik, të lutëm vetëm që afrim goshi, gjdo botim, a do të kene transparencën. Nuk ka kur farë transparencë. Dhe nëse në këtë drejtim nuk ka kur farë transparencë, atëherë unë jam plotësisht në punën dhe drejtën time që të them se ju po i toleroni këto gjënë. Më rata lamë që kanë shu Gryevski, Sorosin edhe Komitetin e Helsingët, nuk e lishin vend të i bon kontrola financiare, gjitha shoqatave, jo qeveritare, që skretit ku i dija kishin ka 1000 euro në mujta, ka 500 që mishin pej firmave të ndryshme. Nërsa të këta kur s'ka ndodhë asë një kontrolë financiare? A i konvenon kjo dikujt? A i shkon logari kjo dikujt? Sigurisht, u shkon logari Maqedonve. Nuk po flasë për parti politike, po ne që kemi jetu një Jugoslavije, dim se nacionalizmi i vërtet është i brunmosën të slavët bashkë në thelbin e institucionëve të sistemit, edhe atë të akademia e shkencëve. Dhe këta e tolerojnë. Dhe në këtë tolerancë, mos andaj e kemi sistemin perfekt rusisë, që punon me rjetet sociale, që i bon probleme dhe Amerikës në zgjedhje, dhe ata me mien njënës punojnë 24 orë dhe ty të paraqesin një imazh, jesë zakonisht skandalos para partnerve tonë ndërkombëtar. Dhe unë dhe mëhoj nuk janë gjonë këto ambasadorit, Shteteve të Bashkuara, cili di që nuk janë, o, thotë, me duhet di unë, po, a i shefi jem, kër i shenë, Londër, thotë, ah, Al-Qaeda, ose, o, thotë, unë i di, se kam një huri, dhe kjo është se dikush këta njërës po i toleron, cila është arsia që ti toleron, qëfar arsia ka? Ne kemi besone, në Maqedoni, Maqedoni në lindore, nuk e di sa ka, po mbi 50.000 turqë, mund mos qenë turqë, për e qenë vetën turqë. Abe asë një organizim nuk ka atje për këtën e grupat qënë. Pse ka që interesi madhë të shqiptarët?
Pse kaq interesim madh të shqiptarët? Pse kaq interesim të madh për një tendencë të akulturimit të shqiptarëve? Dhe askush, asun, besoni, përbes, kur nuk do të mburem se unë pas kam qenaj, që pas kam qenë shina, blokada, penda e vërtet e islamit të cili është radikal dhe me katra gjyshi e maj, bërgji, këtë ata i kanë meritat, s'kem një, ata i kanë majt islamin tradicionalisht, me tradit, me kulturët, cilë është e përputhshme me aspektin nacional shqiptare. Nuk është kjo unë që e këmë zbulu sot një bete. A, merita është aty në, absoluti. Po unë kam vetëm një dërë. A, që mund bëndë gjokë ta? Që mund bëndë gjokë ta? Po unë kam vetëm një dërë. Se edhe Dirama, edhe Hashim Thaçi, edhe Albin Kurti, edhe të tjerët, një ndër stërkomzat kryesore, ku shkojnë në bisedime, besoni së është kjo. Që e përdorë Rusia, normalisht në përmjet Serbis, duke i dhonë kësi pamje, kësi imazhe, kësi mënyrat të komunikimit, kësi finansime, dhe ne shumë duhet të jemi të kujdesshëm këtë dimenzion. Nëse ata arrijnë pak sukses në këtë drejtim, ne jemi në të lashe. Kush ata zoti thotë që nëse arrijnë? Po gjithë këta që e përdorin islamin, se son islam politika për interesa grupore, dhe paraqiten si eksponent politik, dhe më pastaj bën si faktor politik. Tashin aty fol për kryesisht për Turqinë. Po. Në anën tjetër, megjithatë do të më thonë një gjë, Kosova nëse u konë të cenumë në një mos, ka qenë jo prej islamit që ka ulur Turqia, e cila është në fakt është i njëjti islam që e kemi kultivuar na se kemi jetuar 500 vite bashkë. Pra rreziku më i madh në Kosovë nëse ka ardhur prej dikujt, ka ardhur prej vehabive dhe prej vendeve që nuk kanë janë përtej Turqisë pak më anë. Pra në rastin e Maqedonisë, a e mund të bëkon interferencë politike e Turqisë, po se besoj që islami turk e cënën islamin shqiptar që është pak a shumë për mos, si më thonë frekvencat njëjta. Më lejo edhe po, një gjë. Plotësisht. Tash betejë u fitu me selefitëve me vehabistë. Po të shëjë ka qenë front me këtë betejë, e dinë gjithë. Me protestave parandalimit direkt. E tash u hap kjo rruga tjetër. Për ne e paraqet një telashe shumë të madhe që ne të bartim problemet e Turqisë shoqërinë shqiptare. Okay. Mazhnia, disa të vogël jemi ne. Okay. Dhe besoj se atje tash këta të alternativës janë gojë në gojë me Davutoglu. Mi po Davutoglu nuk është me Erdoganin, atë që ofër sa ka qenë më herë. Falë, këta të besës janë me Erdoganin. Erdoganin me Davutoglu në copa e me bartë problemin këtu. E mi kërku gjilenistët këtu e mu bo popullit copë-copë. Për shkak se? Për një. Udhëheqësia ka edhe një detyrë që gjithmonë zoti i shtëpisë ta ruaj shtëpinë prej belas madhe. Turqia ka bela të mëdha brenda. Qoftë me gjilenistët, qoftë me krijimin e opozitës së re siç është Davutoglu dhe gjërat janë ndarë si thik. Pra në pikpamjen tonë afrimi është me Davutoglun, besa është me Erdoganin. Ashtu që është ti miliard për cent. Jam super informuar. Qyshet din zoti thosë. Po e njofun atë. Okej. Okay. Unë kam pas mik 1000 vjet më përpara se ata Erdoganin. Dhe unë i kam refuzu në mënyrë shumë korekte dhe njerëzore të gjitha ndihma dhe kontributet. Të Erdoganit? Absolutisht. Ju kom të gjithë në intervjist, ku që shë kene njëftu Erdoganit? Erdoganit kam njëftu 93-shin kandidat më halën teme, masi ka dalë për burgit 3 mujë. Ju kemi dhe në bukë. Masi ka dalë për burgit që ka qenë krye bashkja ki Stambullit? Më halën të ndër? Po, aty ku jetu e unë. Të to? Po, po. Më halën të ime, e një prej atë herë. Ka jetu atë? Po, kanë dhe një 3 mujë, kanë dhe në bukë njërëzit, drarë, drejkë, kur gjë më shumë. Dhe pasaj 2011 se ne jemi nda, për shkak se unë i kam refuzu këta. Dhe unë i kam thonë kategorisht, kur ka qenë kryeministër, 2011 në Tetovë, dhe ka hap një medrese, i kam thonë direkt, mos investosht. Kujnë e ki thonë? Erdoganit, në prezencë gjysmës qeverisë. Edhe të Maqedonisë kam qenë opozitar. Thonë se këto janë pare, këtë këta ti keqë përdorin këto pare. Nuk kemi nevojë për kësi gjanë. Kemi xhamia plot. Mos u mërzit për xhamiat. Shqiptarët janë populli i tillë që kanë xhamin çaty, ama shkojnë 3% falen, 97% shkojnë. Tha çesh. Po thash po tu sot dikush e janë dërzu. Xhamin tash sigurisht të krishterët shqiptar të parë kanë medalat. Jo muslimanët. Kanë një kulturë tillë. Së di, a kam drejt ta quaj afetare, se shumë njerëz e quajnë antifetare, jo. Kultura është mia vjeçare që nuk toleron kësi gjërash. E tash, ofrimi i tyre me Erdoganin, planet e tyre që duke u impenjun politikën shqiptare, do të marrin më shumë pare për interesa grupore, sigurisht se ka reagim. Dhe të gjitha këta rryma, të lutem berat nëse po, kemë mundësi, me kujdes të më dëgjosh,
Beteja me selefistët dhe vahabistët ka qenë shumë e ashpër. Dhe këta kanë ndetë në përpodrume kura zhvullu ajo betejë. Dhe këta kanë mendu se PDSH-i për krah këta. Në momentin kur selefistët dhe vahabistët, këto dulën skenë. Këto nuk kanë mund të bëjnë rritë fetar në vetë pej frikës dhe dhunës fizike të selefistët dhe vahabistët. Dhe në rritin fetar tyre unë kam marrë pjesë, pa kur farë kompleksë. Si garancë, si të themë, njërzore që kënë. Mirë po këta fillun të atë të projnë. Fillun të bartin problemet që ka Turqia në brenda funksionimit të sistemit. Prej kohës së Fethullah Gülen-it të bartin mbasin, kështë shumë e damshë. Dhe si që thash, një zotë shpi i mirë për kujdeset që familjen më stashtin belar të mdojë. Cënë është pozicion i BDI-së në gjithë këtë fush betej, pra vehabi, Turq, Erdoğan, Davutoglu, ju folet për besimtar dhe jo shumë besimtar, pra nëse e këqyrim të kalumin e zotit Ahmeti, ai nuk duhet me konë shumë besimtar, pra ai vjen nga LPK-ja, që është një levizje e majtë, kryesisht e përbeme nga ateistët. Super e majtë. BDI-ja i ka pas të elektorat, pas vitit 2002, pjesën më të madhe i ka pas elektorat. I ka stimulu, ka qërëdi tërsisht bashkësinë e fesë islame, u alan dorë të në, po pasarës tonë për shtetë 2006, problemet në brenda bashkësisë fesë islame u zëllë, me gabime, sigurisht, po këta murën një përgjigje që nuk do të arrinë kur që të depërtojnë në institucione, etash, që në shumë e komplikume, bësoj për beratin sështë, etash, si është aktualiteti. Këta vehabistët dhe selefistët janë me besën dhe janë koalicion me Zaevin, momentalisht. Momentalisht. Ndërsa, këta Davutoglistët janë në koalicion me Zjedini. Kjo është një shpërbërje e tyre si mekanizmi i zhivës. Zhivën kër e godet, ajo ndohet. Por në momentet saktume, të nëtonë që e pse unë me kaqë zelë flasë? Flasë me kaqë zelë përshkak se fatkesisht tereni i kultivimit bakterial të tyre të shqiptarët e Maqedonisë është më pozitiv. Jo me fajnë tonë. Me qenë më të shtypur, më pak të shkollum, më të shtypur, dhe ata tash janë getoizu tërsisht në komunën e Qajirit në Shkup. Dhe pre vitit 2011, biseda ime me ndonë nga qenë investore në arsimin tonë, në shëndetsin tonë, do t'jime shumë falenderus. Ndërsa këto tjerat nuk ko kërfar pëngese, nuk shumë kërfar pëngese të funksionimit. Funksionon me një normalitet, kush do në falet, kush do në nuk shkon të falet, edhe është që shtje e kryme. Du të them, dy aspekte janë shumë të ndishme. Një, keq përdorimi slavëve që i bëjnë kësaj pamje, kësaj performansë, dhe që shtje e dy që është bashkë për mrenda marja e belave të mdhaja mbi veti. E belaja e madhe është, kura i Iranit të të që Shqipnia një vend, ky Ministri Kulturës, e bën para 10 ditëve promovimin e një intelektuali artistit madh të Iranit në Shkup e kështu me radhë. Dhe dhe them publik, Ministrisë Mbrendshme, ju lutem në tregoni pasaportin e Ministrit Kulturës sa herë ka udhëtu në Iran, për vitit 90, të mënyre politika është edhe simbolikme, a di që bëndë me edhe ndorën unë e Putinit të ashtë dëgumë? Halakonë. Nuk po flasë se unë nuk kam mekanizma shtetëror. Edhe përse kushërinë e të jahadon këju, një zëtë thotë që... E ka mandatë. E ka mandatë. Do me thonë, po flasë për simbolikën e cila shkakton të rënditje të mdhaja, dhe kjo shumë e rënsishmë. E nesër, kush do t'jeta e lider shqiptarë që do delë të thotë Erdoganit, nuk t'i dorëzoj gjilenistët. Për shkak se shkeli shtetin t'in biftyrë. Dhe kjo ka pasoja, më pas kemi rrasin Kosovë që në ndodhe, kemi një rrasin ma të vogër në Shqipni, kush më shtin mu drejtë kësaj belaje që lider? Kush shtin drejtë kësaj belaje e Diramën, apo Ramush Haradinën, apo Hashim Thaçin? Këta njërës, të cilët për interese grupore dhe individuale, marin mjetë e financiare dhe si është regu. A nuk për friksohës dhe të thaë që në dëmëtën elektoralisht polemika ju i kështu me Zotin Erdoğan, i cili është mjafti popularizuar në Maqedoni. Unë nuk kam kur gjanë në raport me Erdoganin, jo më larkë se para 48, kjo do të i treshtojt, asë të them, jo më larkë se para 48 orëve kam pas në lokalin kuri i unë, 2 orë 40 minuta, një ndër 20 kryesor të ati. Dhe kam hanë, no, ndaloni.
derisa ju nuk kërkoni llogari për mjetet financiare që i keni shtinë këtu si ndoshta me qëllim ndihmës, dhe nuk e nxjerrni atë llogari financiare, unë do ta ndali këtë betejë. Çfarë kërkon te nga ju ai? Të ndalet kjo se ne ndalet gjuha juaj, ta ndalni gjuhën kundër gjuha ime dhe nuk janë ata njerëz ashtu në momentin që unë do t'i shoh llogaritë financiare të bëhen legale, të jenë publike, unë normalisht do të ndalem, do të tërhiq. Dy, në momentin që do të shoh se kjo është vetëm çështje kulturore që u përket turzve, dhe unë s'kam kurfar kompleksi, do të ndalë. Ama unë në momentin kur e shoh se kjo tendencë është tendencë akulturimi, për popullin tim do të bërtas. Se edhe shumica thujnë është çështje elektorale, jo. Me kosto edhe elektorale jam i detyruar këto momente të them të vërtetën. A dhe një se ky personi kryesor, se këta jam, ale vi që e preferojnë teqen, dhe të kanë qenë trusni vdekje pruse për selefisë dhe vejabisë. Të në fakte e din këtë poplin Macedoni. Unë kam shku, kam detë në teqen, gjersa ata janë lukë. Këta njërzit që kanë armë kanë thonë se ne kanë kërcnu me likvidim. Kush? Filoni, kom maroni, duhanë se skallë të kush që kërcnanë. Ka dalë deputeti i tynë në publik, ka pranu se Mendu Thaçi ka hyjë si garantë se unë kam qenë i kërsnu për shkak se i kam qenë i kësa i rrimë, zveprojnë prokuroria. Flenë, kryetari një partije liderit të ka qenë i kërsnu me likvidim. Ky deputet, a i del nesër, thot po, është e vërtet. Dhe në mbrojtje timin ka ndalë vetë, personalisht, s'ku ndalë me pushku, më ndalë me deklaratë, më zboni si gjona, se shifë si komplikohen situatat. Dhe unë nuk du që në aspektin e traditës shqiptarëve të Maqedonisë komplikohet si, ja, unë jam botë copa me Alja Mete me Bëdinja, kush po s'kemi hy në drejtim që të tërhekim me vete forca botnore. A hejtë se kam gajle, unë që farë probleme shka Erdogani me Amerikën, se ata masë miri keni pasë edhe probleme, pra, jo veç politike me Bëdin, pra, me SPDSH-s edhe shpesh ka pasë, pra, spekurimi se Bëdinja e juj, pra PDSH, BDI, shpesh i ka kalu edhe ato caqet e politikës. Sigurisht se unë kam pas konkurent politik një ish geril, Tarmatoso, dhe ata kur futen politik, tentojnë që mi eliminu normat elementarët politikës. Unë kam qenë një sulmum në vendin kur i, kam qenë një sulmum me granata, me gjithë shka, sot e kësaj ditë të dyshoj se ma ka bërë Alja Meti, për fatkecisht, nuk kam asni provë, asni argument, se nuk jam në sistem. Dhe ka ardhë moment... Por nga pos, dhe aty ka shku puna për eliminim fizik. Sigurisht. E këni përmend dikën të Kosovës që ka ndërhy... Po, dhe shja përmend e emrin, hisë dhe dhe... Bashkë është dhe shumë janë, ishë. Kush ka qenë ai... Bajtë funksion të naltë, shtetënorë. Që mbajtë banë sotë? Sigurisht, sigurisht. Kam bajtë për para dhe sotë, po. Presidenti Thaçi. E tash... Se Albin Kurti s'po besoj, se Albini është... Majeri ka qenë atë. Majeri. O morë me sport të tjera. Kjo përplasje ka qenë jeshtë zakonisht e randë. Dhe kjo përplasje ka përfundu në tryzën e ambasadores amerikane. Dhe këtu s'ka pas 3.000 vetë, ka pas vetëm 2. Dhe këmë thonë nale, se ti imban përgjësit për gjitha këta që ndodhen. Se më kam kalua ato të rika. Më shkumë në blacë, më mqitë në kalasherat vetë. Ndale, së të të bëhet edhe më keqë. Tha dhe ju e keni bat njërë, normalisht, që do bërë ne? Ti e mban përgjësin, bëhu i përgjëshëm dhe i ndërgjëshëm, se unë ta vej këtu komplet përgjësin qafë dhe së më intereson kush është taj, a është për Kosovë, asa, ti e ke përgjësin. Dhe që dhe i të rishtë, që dhe i të rishtë. 12 vjetë unë dalë ajo punë, s'kemi të lëshit. Ta se komunikoni me zëtin... Po, si, a je mirë. Jo për komunikoj me isha para 3 ditëve, ku isha me një fshatë, shtabi jo në këndej, edhe unë me qëllim, kur dole për veturë, glumë shtabë bëdejës. U të shmenë, këta të sigurim i toshe, ledhe që njëse, punë madhe. Në thonë, kjo ka qenë, jeshtë zakonisht serioze, dhe shihni intervistën të Gazeta Express, fjallori i ti është Prabdinak. Thotu që këja me 40.000 ushtarë nuk ka pas plan që ta vrasë me Mendu Thaçin. Dhe të kish pas, të të mund të bërë data. Dhe gazetarën pyti tha, a i ka thonë se s'ka pas njëmëre, s'ka thonë vetë, se s'jam banë. Alja Medin nuk fletë në vetën e parë. Se në vetën e parë ne të dy jemi shqiptarë dhe dim që shënë shtë kanune. Nuk gëzëm me lujtë me kësi gjonë.
pa i flet në vetën e dytë. A vetë e dytë ka sqarim. Kur ti vitë 2001 dhe të une qliroj këtë popull, dhe ky që është në pushtet, është trathar, është apeli drejt për drejt për ta vrarë këtë njeri. Po ja që historia e vërtetoj të kundërtën. Lufta në Kosovë me gjitha mangësit përfundoj me eliminimin e administratës së Miloševićit pe këtu, ndërsa lufta Ali Ahmetit në Maqedoni përfundoj me lëndimin e Partisë Demokratike Shqiptare shumë të rëndë që për vitit 2002. Ka qenë qëllimi me u eliminu, po kjo nuk ndodhi. Ende jemi gjallë dhe ende funksionojmë politikisht. Dhe kanë qenë çështje jashtëzakonisht mprehta dhe jashtëzakonisht serioze. Kanë një çështje tjetër, pra shpesh ky koalicioni mes Aleancës edhe Alternativës, pra sidomos pas zgjedhjeve 6 shtatorit të Kosovës, ku fituan partitë opozitore, me një diferencë të vogël, pra lëvizja vetëvendose që doli si subjekt i parë politik, pra edhe kjo është pa me një lloj simpatie pra, po them, për i gazetarve, për i në rjetet sociale, që në basë e këmë mund tjetë, pra, Sejla, Gashi, mund tjenë ata njerës që do t'i prinë këti ndryshimit, ose që do t'bon pjesën i eret ndryshimit që pëndodhë edhe në rajon, pra, veçanërisht në Kosovë. A jenë këta përfaqësues? Jo, nuk ka njëri. Apo është, a ke përshtypjen se ekziston një frymë e tillë, pra, si që ndodhi me 6 shtetorën në Kosovë edhe në Maqedoninë? Ja, ja, nuk ka një urin një pjesë e gazetarve. Tash Zjadini është Shpend Ahmeti, nuk është Albin Kurti. Zjadini është njësoj si Shpend Ahmeti. Që ka dalë për jush? Ashtu. Edhe ka shfizu pushtetin lokal, ekzekutiv, kundër partiz vetë. Dhe kjo është e paleushme. Përshkak se një parti që është në opozit, besoj se dhe t'jemi qartë, kur ka individ saktu në pushtet, kryetari lufton që ata mos marin pjesë në vendimare, sa ata paguin. Zjadini është Shpend Ahmeti, nuk është Albin Kurti. E të vazhdoj, unë i di Vadi lidhjet. Qysh ka lidhjet, qysh janë bërë miqë dhe shokë. Zjadini lidhje s'ka me këtë botë. Unë e di cila lidhje e këtyne kësaj bote, i shokë tonë vjetër Hidajet Isenia të tjerët, ma da shokë të vetë në Maqedoni, dhe dhe ka kur farë problemi. Por nuk guzojmë këto digjera ti, relativizojmë absolutisht. Albin Kurti është diska tjetër një figurë opozitore dhe për para saj një figur kapitale, historik e popullit shqiptar në Kosovë, që nuk nënkupton se sot që ka një kryeministër duhet me anol kritikën edhe qasjen e kritike pa diskutim. Po kjo dalon absolutisht shumë pe Macedonisë. Zjadini ka qenë pushtet me Ali Ahmetin për 2016 dhe 2018. Afrimi hala është në qeveri, atë është lamsh i madhë, nuk ka të bëjë me kurfar opozitarizmi për ndryshim. Absolutisht. Zjadini sot që mburët se ka kryetarin e komunës Vostivaret, urdhënon, dëgjoni një deklaratë kur të hep, e ka akcentin direkt turk, se është turk folës. Edhe unë të kisha bëhë ato kompromisa me milionat e Turqisë, me milionat e Iranit, me turk folësit dhe të tjerë, a mi shë një 4.000 vota e 5.000 ma shumë se Zjadini. Zjadini ka hallin e vetë. Qa hallin? Hallin e krimin dhe... E përmenon një herë, ma herë të vrasje. Vrasje rrët Zjadinit, pe kur e ka marë posën e kryetarit komunës, ka ndodhë dheri sot 7 vrasje, të cilat janë drejt për drejt të lidhëna me te. Vrasje me një qytet më ndodhin gjdo qytet? Janë drejt për drejt lidhëna me fajde dhe me mafian urbane. Një në shoferi Zjadinit që është gjithë me një pru 3-4 javë mas, pas të e ka ndodhë një vrasje tjetër. Më pas të janë vra djali dajes të sekretarit të Strugës, që është po ashtu djali dajes Zjadinit, më pas të janë vra dikush tjetër, më pas të janë vra daja i djali dajes Zjadinit, dhe kjo është... Dhe ju më boni përgjegjës Zjadin Sejlën? Absolutisht. Absolutisht. Aji është një riu i cili ka lidhje të drejt për drejta me këtë shështë. Jo që mbaj përgjegjës, po më them hapta saj drejt për drejta është implikum, drejt për drejta është implikum. Okay. Dhe duhet mbaj përgjegjësi për këtë pa diskutim. Kur pastrohet për këtyre akuzave, atë në letë vazhdoj. Ishte një fotografie juja që duli këtu në Prishtinë me prezidentin Thaçi. Po të me vetë kushe bo një fotografi. Kushe bo një fotografi, zotë Thaçi. Ja, në pasirë. Okay. Të dhe tjenë raportet e juja me skenën politike në Kosovë, zotë Thaçi. Pra, përveç raporteve
mbiemrore, pra kushëri, edhe pse me PDK-n me një kohë nuk është që ke pas raporte shumë të mira, pra keni pas rënje dhe ngritjet e raporte me zotin Thaçi këtu që është. E tash mund të po duket që ka një parafrim. Ne kemi pas s'kemi fol me ata 6 vjet. Po pra. Po, nuk diskutohet. Po unë gjithmonë jam munduar se mos të bëjmë përplasje ne shqiptarët kur jetojmë shtetet ndryshme. Kjo është shumë e vështirë. Po, është një farë korrekcie e polemikave, pra një kujdes. Gjithë që surujt me mes kriminalistit shqipnisë të Kosovës, dhe rrasë në e fund. Shumë e pashije kjo. Shumë e randë, dhe shumë e pashije, dhe do kisha preferu për... Dhe gjoni, ta shumë kam raportet vjetra, edhe me presidentin, edhe me ish kriminalistin, misësore, të momenteve të randa, të fështira, të ilegale, se kështu me radhë. Po ja që ashtu jam, edhe në momentet që aktu me i them disa gjona që su pëlqenë njerëzë. Kam raporte shumë të afërt, edhe me presidentin, edhe me ishë kryeministin. Me Albini jam taku njerë ka qenë 2016, në të tofë, po. Hera fundit? Par, po, hera e fundit ka qenë. Pas paski, pas pëthuj se fare kontakt. Po, Albini ka qenë më shtetë si besës, ma shumë në zidhët e paraksojnë. Po, 2016 ka ardhë pas shpallis e rezultatit po. Zgjedhor. Edhe më ka pyet, i ka dalë që shi kam thanë. Mm-hmm. Për kretë, për Zjadina, për Besa, për të gjitha. Pas një raport korekt, pa diskutim. Unë do të kisha preferuar shqiptarët që jetojnë në Macedoni, raportet të drejt për drejta të kenë vjenrand, kjo institucionalistët, qeveritarët, me institucionet e sistemit. Kjo shumë e rëndësishme. Raportet misore sa dujnë le të i ruajnë, me zvete me partitë politike, po për ne, Shqipnia dhe Kosova, raporti i vërtet politik duhet jetë raporti institucional. Për një arsye shumë të thjeshtë, njerëzit të cilët bartin pozita institucionale të larta janë më të mirë informuar në aspektin e politikës, se aty ku mbrin Albin Kurti, Hashim Thaçi, Edi Rama nuk mbrin kur në nivellet të ndryshme diplomatike. Po kjo nuk do të thotë që ne mos ta themi mendimin tonë dhe të përplasim, ama janë publik. Jo se ajo shkakton shumë tronditje. Tjetër është skena e mbrendshme politike, opozit. Tjetër është raporti që përkeqësohet me shqiptarëve dhe domi është shumë fishme. Po, ndaj malloj para. Dhe keqkuptimi, edhe keqkuptimi është gjithaj keqkuptimi është zakonisht i madh. Mendoj edhe një fjali se unë kam biseduar me presidentin Thaçi në momentet kur kanë fillu të revizohen mënyra si mund zgjidhet problemi me Serbisë dhe Kosovës. Korrigjimi kufive. Po. Edhe i kam thonë mos fol me krejt kështu sinqerisht se janë të pabesh disa. A të kërkojnë mbështetjen në këtë temë? Jo, dësha të jemi informum, sigurisht. Dësha të jemi informum. Dhe normalisht se më pastaj komplikimet që ndodhen në skenën publike gjithë shqiptare, unë jam largu. Nuk kam desh të bëj pjesë në ato komplikime, për mos të ikë përgjigjes të sotme. Mendoj se Kosova me siguri gati 99% shkon drejt zgjidhjes problemit. Dhe këtu është problemi i folklorit dhe i mashtrimit të opinionit publik. Kosova në uljen e arshme në tavolinë nuk do të ballafaqohet me 15 mundësi ose me 100. Sipas asaj unë që di, me 2. Dhe për këto 2 mundësi do të shumë seriozisht me përgatit opinionin dhe me përgatit popullin. Dhe këta janë 2 mundësi, korrigjimi i kufive dhe aspekti i komunë bashkësisë komunave sërbe. Dhe është e vërtetë se një pjesë atyre që nuk kanë kalu mirë në zgjedhje, do të thujnë, po këta tha ndryshe, bon ndryshe, zgjedhje tjera, nuk mund të kemi çdo ditë zgjedhje. Këtu është problemi. Nuk mund të kemi çdo javë zgjedhje, çdo muaj se e trondisim boshtin e shtetit. Zgjedhje të tjera humbin. Ata të cilët kanë thonë kështu dhe bëjnë kështu, do të humbin zgjedhje të tjera. Këto zgjedhje kaluan, tash Kosova ballafaqohet një kjo dhe e fundit, që duhet ta them si përvojë. Ka marrë pjesë në 2 marrëveshje ndërkombëtare drejt për drejt, tash më Rambujen kam qenë prej manush, çka që Hashimi na ka informuar bashkë me kryetarin e ndjerë. Gjaferin, liderët e ri ka një problem kur hynë në marveshën ndërkomtare. Mendojnë se duke rezistu, oferta vinë ma e mirë.
deri me një moment, që i thuajnë momentum. Më pastaj, rezistenca e tepruar, vinë zgjidhje sa më të rënda dhe më të këqija. Dhe këtu do të jemi jashtëzakonisht kujdesshëm këtë dimension. Okej, si duket veprimi i zotit Kurti duke emëru Blerim Rekën, ministër, që ka qenë më herët edhe ambasador i Maqedonisë në Bruxelles? I BDI-së. I BDI-së, po. Si duket si veprim? Pra, a shini me simpati, benoni që ka bo zgjedhjen e duhur? Neutralitet plot. Okej. Me neutralitet plot, në ripërsëritje e performansës Ramës me dy ministra të Kosovës, shumë e bukur, po prapë formalitet, mendoj. Okej. Të ikim formaliteteve. Qka, unë ka fundë, nështë të pyetja ime fundin, nëse s'ka Berati, pra qka nëse vëmëroja del subjekti i parë politik në zgjedhjet e prillit në Maqedoni, a mendoni që duhet me pranu parti politike me hy shqiptare, me hy në koalicion me të, apo mendoni që mund ndodh prap skenari i zgjedhjeve të fundit, ku vëmëroja doli e parë, apo për shkak se shqiptarë të refuzun një koalicion me të, atëherë LSDM-ja dhe Zaevi e bon qeverinë? Nëse vëmëroja dele para me pak dalim, ka mundësi të skenarit kaluar. Nëse dalimi i vëmëroja është shumë i madhë, ripërsëritja e skenarit është një rezik shumë i madhë. Ripërsëritja e skenarit të herës fundë, për partia dytë? Edhe për ne shqiptarët. Përshkak se ne atëherë më legalizojmë mënyrën se kush mërinë banë qeveri. Dhe mundet në zgjedhjet e katërta që një parti i Maqedonit merë 65 deputet, dhe thotë kjo është legaliste, proceduraliste dhe sënduan forësat politike shqiptare. Por mështë ndodhë kjo, unë mendoj se kapaku që e garanton fitore në koalicionit të LSDM-s është partia demokratike shqiptare që e sjell mbi 61 deputet. Pra ju mendoni që ju i sjellni mbi 61, me besën dhe me... Sigur. Që shumica thjeshtë, pra shumica një tushme. Sigur. E di se për LSDM-n është e rëndë e fështirë, një figurë tillë, dëvjetër, politikës shqiptare, që shpesherë vlerësohet me, ndoshta në momentet caktume, me kokëfërsi jo racionale, është zgjedhja e tyre. Në zgjedhja e tyre. Dy, mendoj se skenari nuk do të përsëritet për shkak se BDI-ja me mzi pret që të rikthehet në koalicion me LSDM-n. LSDM-n apo me vëmëron? Me falë. Me vëmëron. Po, me vëmëron. Një, për shkak se taktike të mbrendshme, që e quaj pozitive, taktikë politike, se LSDM-ja ja grynë elektoratin BDI-së. Elektorati im është më nacional, më nacionalist, më i tërhekun, nuk ka shansë. Kjo është arsyeja taktike. Dhe e dyta, shkumja e BDI-së në minutin e parë, se të ketë mundësi të 61-shit me vëmëron, do të ndodhë për shkak të implikimeve të funksionarëve të lartë dhe të vetë aliametit në lloj-lloj kriminalitetesh të bashkëqeverisjes dhe të vjeçare. Mendoj se nuk duhet unë, po të kem takim do t'ja them edhe zotit Zaev, drejt për drejt, më shija ëndra me sy të hapun. Është një kohë tjetër, është një momentum tjetër, dhe nuk do të përsëritet ajo që ka qenë. Për shkak se, po i harrojmë gjanat, ju përkujtoj, me 29 janar 2017, ka qenë dita e fundit e mandatit Gryevskit. A im ka thirë mund takim në ora 17:30 minuta. Dhe kur kam hinë takim, ka thonë, ne e qepëm punën me Aliametin, e qepëm. Të është adhe për hajër rofshin sa mirë. Po sa tia do vishë se 61, unë isha 63. A falim dhe herë, nuk jam interesu. E uroj Pandeli Majkoja, e uroj PD-ja e Shqipnisë qeverit, në shku dy ore gjysë në dërprej kjo qeverisi. Pikujt. Së po këzëm e fa. Dihet pikujt. Dihet pikujt. Për këtë në që pikun dështërinë në Kosovë. Gabim fatal, gabim fatal. Dhe është prisha e qeveri, dhe BDI-ja është detyru që të shkojmë në stëmë. Kësi skenari së egzistojnë, kësi informacione së egzistojnë. Do të ja theme dhe Zaevit në takim, unë s'kam asni sinjal që i përngjanë vitit 2016. Gjë që mos përvoja politike të shtinë në theqafje të partisë punën madhë. Mos shtinë theqafje të popullet. Besoni, Berada din se që Sharagëm duket mungu në ndizhe këtu formulimet. Parlamenti
2/3 bilet, disa si din, 2/3 e parlamentit tonë, 80, nuk o 81. Do të vendosin, për sa do vendosin? Për marveshen, që do ta sponsorizoj Amerika dhe Trump, jo 80. 80.000 a i të shonë të i bëjshat natë aty në parlament. 80.000. Se edhe Zotit Ahmeti edhe mu, edhe Zotit Zaev, kur ashtesht bohen 80 për ndryshimin e kushtetutës, që në kupton të identitetin, në ashton, qëfar dite anë sot? E gjumon. Po të më zë shqiptarë në majdunisë. Ta për ju do tjetë dite e premë të nesër, mas një mujve, mas një vjetë. Dhe kjo është mënyra se si disa lider në momentet që është e tolerushme në fushatë, në kampanë, të redikunë. Mirë për momentin kër vinë në pozicionet të institucioneve, atëherë shë se që do të thotë të marrësh një përgjithësi. Dhe parashikimi im është i këtilë. Nëse BDI-ja do të ketë mundësin minimale, milimetrike, dy çështje i thash, një taktike, është okej, e pranoj, edhe unë do kisha vepru si ato, se va merë lësëdëme elektoratin, edhe dyta është aspekti kriminal, do të shkët me vëmror, pushtet, tërsisht legal dhe legjitim. Me numrat caktume, me një princip dhe parim të partijës më të madhe të Shqiptarë dhe partijës më të madhe të Macedonës. Unë besoj, se vetëm një grupimi këtil dhe pëdëshej është garanti i fitores të anës tjetër. Për duhet me qenë shumë i hapër e transparent. Unë e dinë sa mirë ma merë menja me vëmëron, pa kur farë problem. Unë duhet jemë korekt. Hapsira, gadishmëria e Zaevit është dokumentuar. Nuk është vetëm shaka. Dhe gjoni, dhe bështë një kompromis të tim që neve në shkollë në logari që 5.000 vjetë, jo këto 50 vjetë e fundit, kur e din se reagimi i popullit tëndë do tjetë shumë i rranë, është një gadishmëri për kompromis shumë të madhë. Dhe unë mendoj se moment si janë situatat, unë do të kishe preferuar një koalicion pas zgjedhor me Zaevin, nuk thërë me LSDM-ja. LSDM-ja është tamam shpela e gjarprive që ka ndalë për i kohë për i Beogradit. Po s'kanë oksigena të gjarëprimo. Me ardhjen e liderit ti, tri, me kompromisin e ri që u bë drejt deblokimit procesit në grusë, janë dhënë argumentet fuqishme. Janë dhënë argumentet. Dhe për ne, do t'ishte shumë mirë se shqiptarë të Macedonisë, edhe në aspektin e kulturës politike. Por nuk ka vend në Balkanë, bëse 19 vjetë është pushtet Alia Mehdi dhe BDI. 19 vjetë. Të ndodha i ndryshimi i vërtet. Kishmi pozdëshisht do të thotë që ditëve në vijem, javëve në vijem, para zgjedhjeve që t'ju kishim debat këtu edhe me lider tjerë shqiptarë, në këtë studio, që diskutonim së bashku për këtu, sepse është të flitet për selin, pa selin, ose për besen, pa... A kështë qeni i gatshëm ju? A do t'ishtë i gatshëm që me marë pjesë në debat. Edhe me Alin. Edhe me Alin, pa tjetër. Pa diskutim. Fëndirë shumë. Do të provojmë. Fëndirë shumë. Fëndirë shumë. Se ishi sonë të në presin. Shikus në rumë, kemi bisedu sonë të me Zotin Mendu, tha që i kreon e PDSH-s partijës më të vjetër shqiptarëm në Macedoni. Ne bashkë do të qijemi të hanë, në atë në mirë.